Në lagje numër 14 të zonës e ishkenetës në Durrës, janë rreth 80 banor të cilët ndodhen në skajet ekstreme të varfëris. Banuës një zonë ishkenetore, që verës të mbyt pluhuri dhe në ditët me lakështi balta, dhe ku papunësia është masive, atyre tashmë duhet të përballen edhe me një hall më të madh, me mungesë energjisë elektrike. Drita si pasur janë ndërprerë për disa muajsh, dhe tashmë me afrimin e ditëve të ftohta, atyre duhet të përballen me të ftohtin ekstrem, si dhe pamundësinë e fëmijëve të mësojnë dhe të edukohen normalisht me programe televizive. Faturat e dritave u kanë ardhur të kripura dhe nuk kanë asnjë burim ekonomik për t'i larë ata. Jeta që bëjnë rreth 15 familje në këtë zonë është ku thërret qameti, siç mund të shprehemi në gjuhën e popullit, të pangrën, të pashpresë, pa asnjë burim ekonomik. Ata thonë se do të ishte më mirë që shteti t'i punësonte dhe nga të ardhurat ekonomike që do të siguronin të shlyejnë dhe faturat e energjisë. Kushti i parë është që ditë shteti është rregullator. Kur vje koha për vota vinë na ngacmojnë, na njekun der. Kur vje koha për edukim, na rrejmë me rrypë gome. Na e para, edukimi vjen me punë, dhe së dyti, e dim llogarinë 14. Sa kohë keni pa... Unë kam 1 muaj e gjysë. Me këtë toj letë që ngalon mund këtë dera, unë nuk ja bukas fëmis. Pa ba llogari, kushtet tjera o zotë mas apru spitalin. Sa të ka llogaria për të paguar? 2.200.000 ka vetëm zahati, pa ba llogari se mund të hipe tarifa 1.700. Kuni një ku, me shtetin e parë, shtetin demokratik, unë jam faturu me sahat, 0 km, 760.000. Unë nuk e di, o do të ngrëpose, o do mbysë në detë, o do mbojë kryetar bashkije. Sa gjë, punoj njërëzit të përstulloj? Zotnia ka dy kushte, i nërum zoti kryetar i bashkisë, në që ose na shef në përmjetë se kamë, falem nërës për aspektin, dhe prej ati gjati që e pashmëram, nuk ka nevojnë me e pa në Facebook, as në Twitter, as me Obamën, as me të Bekumin. Dhe në punë, në përmjet punës, paguim dytërimet. Normal, paguim dytërimet. Paguim dytërimet, sa fëmijë keni? Unë përbom 7 vetë familje, jam punëtor në unë, punë s'ka, kom ka në majtë në shkollë, ka në majtë dhe vinë. Sëm se natën në terë, në terë mësejnë. Sa ke pa drita? Pa drita ka ma shumë se 2 muaj. Unë jam veti teti në familje, një krapune, as një tjetër, në ato bile kam se 4.000 e vogël, edhe na jo vetëm qa e merë 90.000 lek në muaj. Pa drita banë 2 muaj gjysë. Sa veti? Veti 5 në familje, pa punë, pa zhanë, ka lamajt shkollë, i kina qufë sa me libra, pa libra, edhe libra që i kanë, ata banë dhe tyrat me qiri më darkët, të shifë edhe banë me qiri dritët. A jenë shkollë? Po, në shkollë. Si mësën, si bënë? Me qëri, kur s'ka drita, ne zim qëri e pëmë dëtyrat. Po, që lo që ka drita, sa jeni pa drita? Sa ko keni pa drita? Bënë 2-3 mënë qështë. Të ja të mani kokë, që? Që ja buri u, që? Që të paguje pa punë, 7-8 vetë. Në këto kushte varfërie, familjet e shtresave vulnerabilë se lagje, mbetën udhve, larkë shkollës, prej veseve dhe abuzimeve të gjithë farëlojshme.